cam mă caprish machina. Să spui, ce tu caprish, unde să am cartiere. Ai acțean, ce am cartiere? Mă șum, și un pun naime, ăștia. Dar cure cum po, cure ia canis me i këtu mo. Tët katër i të ekshin. Dola pi herët, zëjnë hë, katër vetë po ikin pi teje. Mirë dita. Mirë dita. A e një lodhë? Ka pak. Qështjeni? Mirë fander. Me pun? Mirë. Qka punoni qëtu? Taksi. Taksi. Që sta vjetë punë këtë punë? 21 vite. 21 vite? Po. A ku kalëzojnë, a është punë e lodhëshme? A është e lodhëshme, a është e mërzitëshme. Karozit mira, karozit këshia. Sigurisht. Të dyjat. Cilat e ki pas momentet ma interesanta me pasagjerë që ki? Momentet ma interesant ka qenë isha duke shku për Shqipëri, faktikisht për Elbasan. Edhe gjatë rrugës mu shpërthy karteri. Edhe duke e posi u shpërthy karteri, dola jashtë. Edhe tash ishte një pjesë që s'kishte as një shtëpi, as një gjonë për me kërku ndihmë. Edhe pasagjeri ma banë, thaj, që ka të bojmë tash? Tash, po të e bojmë një zgjidhje pa tjetër, se zoti që elë rrugë gjithmonë, pa tjetër. Edhe mas nej, ishte e shon një dritë, mas një 200 metra. Edhe afronat e dritë i shkonë në restoran. I vetëmi në qatë pjesë që po poke një dritë i konë. Edhe afronat aty edhe, kur afronat, doli roja. E thamë, kërkoj ndihmë. Thot, qa mu i më të një mu? Thot, tam, mu ka prish makina. Thot, po, qa tu ka prish? Unë i them karteri. Ai, a këthen mu, qa është karteri? Tha, shi, ta një shqip shi së mirë mi vesh. Apo mërë vesh. Edhe, mundu mi a spjegu. I them, edin motorin e makines? Thot, po. Edin vajnë që e hedha të sipër? Thot, po. E poshtë mu ka qaj tubi, edhe më ka ra kejtë vajnë tokë. Thot, sando karti, tham, qaj bro burë, se edhe masnej, thot, po unë po mënuna, po kam shefin pronarin që, po së më thaj më të një mu, së mëj më të një mu asë një gjonë. Masnej e erdi pronari edhe pasi qka është puna, edhe më flojnë dim, nesrit e qova makine e regulova, pasagjerën e dërgova dhe në vend edhe kështu. Përfundon kjo storje. A ka qenë moment i cikletshëm kjo? Ishte i cikletshëm begi shumë, arsyeja se tash edhe ishte arrova me cikë në fillim, ishte edhe një e natës. Një e natës, kur më ka ndodhë kjo rast. Një e natës me pasagjerë? Me pasagjerë. Sa kështu ka pas raste që me qitë pi jashtë kontrolës pasagjerët? A ka pas raj raste që e ki pas të rëndë që e ki kalu me pasagjerë? Jo, nuk më ka pas kështu. Ka bon vaki njerë, një shok e tregante, se unë jo, një rast tjetër që i dërgova se kjo është me peripeci, puna e taksit është me loj peripeci. I kishtë dërgu një shok e jemi deri në Kaçanik, e më tregante mu, katër mu shumë, si u puna ime kështo. Edhe tha i dërgova dhe të erat dhe në Kaçanik. Kuro afrova në Kaçanik, aty tha tre dullën prej makines edhe hecën. I katër të unal kishë po pagojë. A kur e kum po, kur ja ka njës me i këtu nga, tëtë katër i të ekshin. Tha dhe dola pi herët, zëjnë he, katër vetë po ikin pi teje. Tha dhe u këtheva në makinë dhe mora rrugën për fejzaj. Kështu përgjësia është punë e rënë? Po, që me thonë, ka njëherë nga rkesën trafik, kolonat, pritja në përkufina, është të mërzeqë. Kur po, është ma shumë nervozë? Trafiki mas shumë të të banë nervës, korës të kur për shemë dhe shoferat amatera, hinë pahe, pa pas drejt, hinë pa lidhje, të rëzikojnë, se tash, ko dhe rëziki kjo punë, ma shumë e vërtet. Qa e kështë thonë shoferat amatera? Me vëzit ma me kujdes, të pakëtën me vëzit me kadal. Se edhe më konë amater, edhe me vëzit shpet, dyjat nuk shkojnë asë njerë. Shukujon, unë përshëndet shumë, të rekun të valoshme. Respekt. Shumë falim deri. Kaloni mirë gjithë mirë. Shumë falim deri.